Prish letrat, a? Çka po më duhen letrat a gjithë? Penzia, po vjen? Penzia vjen. Qaq? Penzia vjen. Ti a dave Zvicrës, a? Ja, hajti edhe pak, edhe pak, edhe pak, s'u bo boll kurr. A s'po bëj ki kurr, a? Jo. Pse me s'po bëj ki boll? Ki lon Po, i këtu, a? kam ketë atje. Kejt atje, a? 90 ditën i kom marrë, edhe i kam atje. Kanë kry shkollat. Mos jetu shku atje. Ja, mo hiq, s'po du me shku mo hiq. Shka me lip atje. Mas pari e marrë une me lulishte, Me lulishte. Kum punu një 10 vjet lulishte, masane ndërtimtari kum dal. Tani ndërtimtari, lulishte s'bëj ke, a? Pas ke dal këtu, a? I treti vallaj. Ti ven Aliku ke? Po, ven Ali. Këtu s'ka pas as një shtëpi. Po, që t'ju. Ja, na i ngojmë ma shumë. Jo, ma të ngushëm, a? Po, na i Ti ngojmë. kurit janë esë të ngu kështë ma shumë? Demokracia që A? Ti mas luftës, a? Të kë ki krevetin, edhe ai këtë me po blia guske pule. Unë e bëtë rast dë bofën ka më zo prima. Ta mësu me blet jastik me të pëjnë që veni këtu. Qka bap gam, ku e tjergonin në patoz në pum. Se një thëshë që jam Jam mësu e mësu, blet jam në mësu në kash. kash. Ha? Pedant. Ja, e ka hajde. Frizurën e mirë, kështu. Frizurën, flokët A? janë ra, hiq, A ka moj dajnë qështu, a? Përshëndetje për kejt, jena një prej fshatrave ma të bukur të Kosovës, me natyrën ma të mirë, në majet Kaçanikit, në Strazh. Edhe jena taku me dy persona, me Ramadan Bulica, Ramadan, Bulica, po. Ramadan Bulica. Ramadan edhe Ejup Lika. Ejup Lika. Shka jeni ju dënër me zveti? Shumë, Na kushi, kushi, na Kojshi. po. kushi. Unë jam që atje, Ti pak më nalt, a? po ma nalt jam që atje. Edhe ti qëtu. Po. O burrin e pas kit mirë, perfekt. Me Mirë, mirë. Me strazhe bone këtë të Po, valla. po. Me strazha me gurbet. Ja, me gurbet. Me strazh problem valla. Ja. Mojtë kena dalë na, ku kom dalë në 70 në gurbet. Afrohu ka pak qështu. 70 një dalë në gurbet. 70 në Austri, mas pari kum shku, ma 70, 80, jo 79 në Zvicër. 79 në Në Zvicër. Zvicër. Edhe tani mos ja dave Zvicrës, a? Ja, hajti edhe pak, edhe pak, edhe pak, s'u bo boll kurr. A s'po bëj ki kurr, a? Jo. Pse me s'po bëj ki boll? Parët, së bash me u harxheshin parët e. U harxheshin parët, a? Na kemi shku veç për një di vetë edhe me mu kthej. A bash keni shku, a? Ja, veç a veç. Veç a veç. Kjo Ja, kon veç a Lucern, unë jam kon kanton Cug. Ku je kon ti? Kanton Cugit, në Cug. Ja që, Mes Cirit e Lucernit. për që të s'pas na ni. Po ani ngat ku ki kon? Jo, nuk 50 kilometra ka ta Po, një 60 km në Armetin. Ti kur je shku? O 77-ën jam. 77. 77. Ti drejt në Zvicër, a? Pikë të unë drejt Zvicër. Para këti pas kem rrinë në Zvicër. Po, ka A po më kallzani me shka jeni mora, qysh Atje a këtu? atje po, Atje punë ndërtimtari e kemi punu. Këtë punë. ndërtimtari. Ndërtimtari, objekte, këso... S'kemi pas na diploma edhe me shkollë. Jemi konë punëtor thjesht, kështu. Kemi bo zanatën, kështu, murator, e këso llatus që thunë shqip, me shallavat të shpije me maru, që se kemi punu, që punë kemi punu. Teri të kemi dalë penzi. Dej, të qësaj e dal? Unë kum dalë që 8 vjet kum dalë penzi. Para kohë kum dalë, Para kohë. me 60. Si kejt shqiptarët? Kejt para kohë po dalin në Ja, Zvicër. para kohë, kush punon ndërtimtari, që kanë një farë sigurimi fari, thonë ajo, ajo dalin me 60. Ato që janë kështu luli ishte këto që ato nuk kanë asë, ato të në 65. Te në Nuk e 65. kanë këtë firmat, nuk e kanë. Familjen a i ke marrë, a i ke Po, lënë po, i këtu? a? kam këtë atje. Kejt atje, a? 90 ditën i kom marrë, edhe i kam atje. Kanë kry shkolla, kanë kry, janë martu, janë këtë, janë atje. Perfekt. Ma që jup që sa ke ardhë? Unë e kom marrë i ka që 4 vjet i ka. Që 4 vjet je kthy, a? Po, jam A s'ki, kejt mo. je kthy, a? Po. Mos jetu shku atje. Ja, mo hiq, s'po du me shku, mo hiq. Shka me lip atje. Jo, unë shkoj, unë si kam në preljet, atë i kam këtë fëmijë të shkoj. A ti ke prish letrat, a? Ki ka prish. Kredi ku I prish. ke prish letrat, a? Shka po më duhen letrat a gjithë. Penzia, po vjen? Penzia vjen. Qaq. Penzia vjen. Këtu e marrë benzin, s'ka problem. Perfekt. Me kom po jeton këtu tash? Me shoqën. Me shoqën, veç të edhe shoqja, a? Perfekt. Familje diçka i ki atje? Jo, nuk kena na. Nuk kene. Nuk kena. Veç ju dy, si Po. zotni, kerrin e pas një loç, Po, po. apo Janë shëtite që? bo. Vëllai pak, A? pak, ma shumë po punojnë atje, Hal, po punojnë ma. halo të punua? Së në rrina, që e ki ka orë me më nimu mu, është. Së më beleni punën, a? Jo, be, edhe me nimu pak që to e tana me donë me shatej se jetë gjithë ditë, edhe tana ti nimoj pak e shku. S'del ke vetë. Zdel vet, a shka jeni të punu këtu? Në garazhën e kum me nivelizu. Nivelizimin e tja, po, e di me asë. Nivelizim për aptik që të këto si gum ajo mos. Okej, Po. Qasi, atje i thonë qetër sen, këtu qetër sen, këtu s'janë ditë. Mo e ke vendos Zvicrës vit Jo, jo, kupqa? jo. Po muj me shku, e di, me Po, ardhe, tash- po, po, punë mos ka, shka lipja atje. S'ki shka lyp. Po. Ki na i shok na i kanë aty? Po, po, vejnë shokët e më vizitojnë, e po thojnë, hajde pak a gjea, ne kemi po po, kina. Tonat. E, ti e ka në Cyri, a? Në Lucern. Në Lucern. Po. Dhe shka je marrë atje? Mas pari e marrë unë me lulishte, Me lulishte. kum punu një 10 vjet lulishte, mas anë ndërtimtari kum dalë. Tani ndërtimtari, lulishte s'bëjke, a? Rrogat e dobta. Rrogat e dobta, ku gjo. Për që ato të pas kanë met marak lulet, a? A? Pi mo i ka mirë parkin, i ka, i ka met Po, Ja po drejtë atje poshtë me shku Që tash, që tash, kësmet, po shëtit mi na, pe këshyrë mi vend. Me mush. A? Arë në mushe. Najlonin? Po, Qa të shumë koha? Po, atë isha e tana. Jo, i Hajde. kanë mbledh, i kanë mbledh. Kanë mbledh, a? Që është një. S'po lan, s'lan. Po po vijnë e morën e lona, hajnë e pinë e shkësh. Po me po. Po, mërë shqyqër që janë. Po. Atë për qëta janë. Po, dhe për më Ti hongër. ki me hongër, hajde, hajde, 200-300 gram, ma shumë se në ha. Ja, s'ën hanë. E, po. E, Që sa i ke bo ke shpi se Po, këtë shpi e kum bo unë para luftës. Para luftës. Para luftës. S'ka pas shpia, vetë ditë tri shpia këto. Fshati ju në kona atje në atje poshtë. E kanë djeg, a? E na i djegën Vetë një ato. shpi është, hala, Po pa ta dal, pa ta dal, nal. E ti i parë pas ke dalë këtu, a? I treti vallaj. Ti ven Aliku ke? Po, venali. Këtu s'ka pas as një shtëpi. Ja. Këtë kam dalë mas. E ti? Po unë jam pona atje, tana kom dalë, kom kom ble. Kom pas tokën, po tana e kom ble shpijën to. E rrej që to. Perfekt. 400 metri po këtu. E rrej që atë. Është me grua. Po unë shkoj. Se kam atje këtë. Esh me shoqën, a? Veç me shoqën, po vejnë ato, fëmijë u konë gjallin një javë kanet, ka shku para dy dite, se jarën për agjë, ta jarë na, na, na mundë, dhe vizitoj edhe shkoj. Shkojmë na, shtonën shkojmë. Ju vetën e diçka, pingoni jo ma shumë shoqët a shoqët ju. Ja, na i ngojmë ma shumë. Jo, jo ma të ngushëm, Po, a? po, na i Ti ngojmë. kurit janë e të ngu kështë ma shumë, Demokracia që a? Ti mas luftës, a? E pse, pse ka ardhë puna kështë mos me pas qare? Ja, me ngulja në qjetin, me puno është ma, me qashtu është. Po, po, me shku ajo si përpara, ai tek mashinë, jeti, ma mirë është. Het ma mirë punë, het punoni bashkë, ket, përpara një ka punu, që s'kan punu, qashtu konë. Po, ma mirë për para. Ja, ja. Që ata që, për që ata që kanë nejt, ma Pa, mirë u që konë. kanë nejt, ja. Te i duket se si ke ase, se janë konë, kena pas një E kam ata kanë, Perfekt. Po. po këtë banesa të veta, nuk janë. Zvicra e mirë, a? E mirë, si të punojsh, si më të punojsh nuk o e mirë që. Po thua, A, që stapin pare për t'jo. a? E, vara pas. Zvicra është punë që është e Ne kem, e ronë është. i na Ti që ja mësu punë me që ja fjetë kalon poshtë, Zvicrës. Kosht. për para atje poshtë. E ku shkova në Austri sefte, më qoj ai shefi me në sop fjetës, e, në atë katin të. Këtë pa qira, ane, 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 sa që kë ki krevetin, edhe ai këtë me po blija guske pule. Unë e bëtë rashtë dëbofën ka më zofrima. Të zofrima. Isha, isha mësu me blerë jashtik me të, me të pëjnë që veni këto. Qka me bo, a dhe të fle, këto, ajo. S'ta merrke menja me flejt në krevet. Rash edhe një herë më zu frima, bap, kom, ku e tjergonin në patoz, në pum. Atë laminat, po. laminat, parketa. Kur kum di çka parketi? S'ka pas atë, atë që shtë Ku ka ardhë shefin një ditë më çoi pi gjumit, kish pas zonë gjumit. Pse rri këtu, se në flejnë të këtu. Se një thëshë që jam mësu e bledë jam mësu në kashtë. Jam të gjonë, e që ajo e ka pru njerin deri tash. Luksuzi nuk ban fort me konë, po i kena mrri në luksuze, po s'nuk ka mirë, vëllai. Po thua, jo, po pse nuk ka mirë, ai bash ma mirë mi mrri dhe luksuza. Vëllai, jo. Ai luksuzi... A lon kashtë me flejt, a kjo a lon kashtë për të me flejt. Vëllai, me konë... A po do ta bi do kashtë? Kënos kashta. Po, a? Isha të shtru një, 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 një sobë me, me drasa përpara, ase i Baba u hush në prag aty, po më thot mu, çka e të bo? Që be jam të shtru që ta, e që ta e mirë, këtë ta shtrojsh, ta kosit me do firë, e ta shtrojnë. Po, firin për mi drasa. Mu, për firin për mi drasa, mu mu kesh. Po, tash, kjo ma si u mësu pak në Zvicër, tani ju ka kesh. Po, e shkova masë në teto e bleva shilte, televizorin aty, kret, zonë me qirë, s'kish pra, po e grati. Kur e pasi, ka na mirë, zonë me shu televizorin vete, i gojke lajmët vete, e kret. A, tha që ta he, tha, kom ra, tha, në traktimin, tha, qysh, qysh du. I pas ka pëlqy, a? A po. Pishe baba u mësu me njëherë? Me njëherë u mësu. A ti, ma, ma të lash? A po lëshomit e poshtë pak e këshyrëm çka keni punu, çka keni bo. Me inqizu kjo, po, s'ka, s'ka Hajde hecëm nga pak e këshyrëm. Ja këshyrëm i marifetin. Po be. Punën e Zvicrës, qëta trëndafila, marakli, a? Ha? Barin e paski kosit. Po, po. Ti rri gati. Allah i pamjen e mirë e keni jo këtu. Po, mirë, mirë, nuk ka keq. Mirë. Jo, më s'më konë mirë si she kthy. Po, vallaj. Këtë shpi 92-ën e ke maru, a? E, këtë shpi, po. Jo, para luftës po, e kom. Po, dhe 92-ën. Po, ma djegën. Ta djegën një herë po, tani, a? Po, ma kanë djegë. E pa më djegë kret, mas anëna. Pas ka... Mas e maru mas luftës. Pas ka dredhza dhe të mira, bile. Jo, dredhë e ka, po i kanë mledhë, do e në të Jo, me plot pas ka. Jo, po e mora në ditë unë najlon me mushi gjallëve. Nale, nale, t'i provojna. Nuk të si hajnë ma këto. A? Nuk hajnë ta, nuk, nuk i hajnë të qaqë. Po thua, marak veç mi bo, a? Po. Na i lo, na i lopa se ki mara? Jo, mërë që jam dy lopa. E kemi lopën te marketi, a gje. Te marketi keni lopën, a? Pa, a jeni, a jeni, a jeni bo katunar tash? Po, po. Merr, merr, bas, ha, sa dush. Po, merr. Hmm. Qysh me kukan, a? Ha? Qysh me kukan? Hajde qik, hajde adrese, lejet, hajde, hajde. Merr, e merr, hajde, hajde, hajde. Këto kështë janë të divet. Këto po u bëjshin vjeti preva, kret, apet kanë qitë djenë vjesh kanë bo. Dhe, a ku kanë kështu që po, s'nalën të bo, Po, po. Që sa i ke mjell? Vjet i ka ble. Vjet, valla, Bleve vjet. vet. Po. Lloj, të mira të pas kanë bo, a? Zanati lulishtës, qëra? Te a ki? Jo, kam S'ka. pak, ma pak. Kë s'ka punu Jo, mo lulishte. 72. Po. Me që pedant, po kallzon. Ha? Pedant. Ja, e ka Frizurën e mirë, kështu. Frizurën, plot A? që kanë ra, veç, A e ka moj dajnë qështu, a? Po, qështu. Ja të zeza i ka pas katran. Ja, ja. Katran zeza, a? Katran Ah, të zeza i po, ka që pas si këtë dradra. edhe, Si, si marokan nuk unë. Si marokan, se si pas kanë ra heq. Unë e gjali rim ka ik vija. Ja, me i pa, ja. A ky 72 vjet frizurën, Po. uj, uj Zvicrës po get i mirë. Uj i Lucernit, se isha ti Lucernit, kantonit po. tënd, ma i doft ku a kon. Na ju falemnderojmë shumë, Ka pse. edhe inshallah i kaloni do ditë sa më të mira, edhe vera po na vjen tash, Po. Po. edhe veç më knaq. Po, po. Faleminderit shumë. Edhe Faleminderit. shneta, inshallah na, na punon. Se, ja, mirë. E,